Leila Suleimani, nëzënëse në klasën e 11 në kolegjin Tugu të Zalë Durës. Këtë vit fitova çmimin e dytë në Olimpiadën Kombëtare të Matematikës për shkollat e mesme, gjithashtu jam në ekipin e dytë të Olimpiadës Ballkanike të Matematikës që zhvillohet në maj. Të gjitha këto rezultate i arrita fal punës sime të palodhur, por gjithashtu duhet falenderoj familjen time dhe shkollën për mbështetjen.